kjo zonë dikur lulëzonte, për shkak legjitim të të qenit një zonë naftëmbajtëse. Dhe nga Tirana deri në Patos, në 130 km, kemi numëruar 95, 100 apo 105, duke marrë parasysh edhe disa që ishin në numërim të sipër, pika karburanti. Të ndërtojmë një politik qeverisë të tillë që nafta të bëhet pasuri reale e këti vëndi dhe e familjeve të zakonshme të këti vëndi. Do flasësh me këtë, po nuk të zgjidhi, që është fjallë mua. Sot, ky treg vuan nga çmimi i lartë dhe nga cilësia e karburantit. Ndërkohë që eksporton 1 milion ton naft, importon 650.000 ton në vit me dy fishin e çmimit që fiton nga eksporti. Ku është parë kjo? Kjo mund shihet vetëm në një vend të shitur, të tradhtuar, të braktisur nga ata që e qeverisin për ta funduar, për ta vjedhur, për ta rënuar. Të mduash, ndonë të sahet, kërë jëndim për jafë.